Kategorii dhe luftës nuk e përfshirë këtu, pra, familjet e dëshmorëve, invalidët, veteranët, familjet e viktimave civile, ishte burgosrit politik, përbëjnë një pjesë të ndjeshme, dhe më të ndjeshme të shoqërisë sonë, kosovare që përballet me vështirësi të shumta, dhe padyshim që ata meritojnë për kujdesin dhe solidaritetin e shtetit. Ata përbëjnë po ashtu edhe bazën mbështetjen Partisë Demokratike të Kosovës, dhe partia jonë në zgjendur pranë si asnjë parti tjetër. Partia Demokratike e Kosovës do të vazhdoj të zgjendet në krah, edhe më shumë, në mandatin e ardhshëm, duke shtuar për kujdesjen për ta. Nga ana tjetër, Partia Demokratike e Kosovës, në mënyrë të veçantë me ju bashkëpunëtorët e Lirisë, do të luftoj pa kompromis abuzimet e shpërdorimit, duke ndërmarrë hapa konkret për të zgjidhur njëherë për gjithmonë edhe çështjen e mashtruesve që janë futur në mënyrë abuzive në listat e veteranëve të ushtrisë shqiptare. Nxitjen e kategorive të ndryshme sociale që t'jenë sa më të pavarura, të mos kenë varfëshmëri dhe ndihmë asnjë moshë nga qeveria, t'jenë sa më të integruar në shoqëri dhe t'jenë pjesëmarrës të drejtë për drejtë në ngritjen ekonomike të vendit. Prandaj, unë do t'i inkurajoj veteranët që t'kenë një rol sa më aktiv në shoqëri dhe një fuqizim të tyre sa më të madh ekonomik. Do t'nxjerrim që në 3 muajshin e parë lidhim për lera të ushtrisë një mëtarë të Kosovës që tani më arë si iniciativ Kuvendin e Republikës Kosovës. Do të përmisojmë lidhim për statusin e veteranëve të ushtrisë një mëtarë të Kosovës. Në mënyrë që të inkurajohet punësimin sektorin privat dhe të luftohet informaliteti, në mandatin e arshëm një nga vendimin dhe të parë do tjetë që gjithë veteranët cilët janë të punësuar në sektorin privat do të paguen 80% pensionit të veteranit. Dërsa, ata cilët do të paguen, do të punojnë në sektorin publik, që tani marrin para nga taksa pagusit tonë, kjo pagë veteranëve do të jetë 50% e shumës cilët ju ka pagu. Përveç pensionëve, për fituesit e skemës veteranëve, do të vazhdojnë të kemë televizionin në lirim nga shpenzimet e energjisë elektrike dhe nga shpenzimet e zhdukanimit të betuarëve. Për familjet e dëshmorëve, familjet e dëshmorëve dhe martirëve, kemi bërë një padrejti e cilja që po ashtu në 3 muajorin e parë nuk do të kemë për asnjë familje të tillë ndalje të pensionet cilat janë pensionet kontributuese, do të marrin edhe pensionet kontributuese, do të marrin edhe pensionet cilat ju takojnë si familje dëshmore, pavarësisht lavdije për jashtë që dhe ka familje që kanë edhe ma shumë se sa trepet njerë cilat ju kanë ra në lirin e Kosovës. Dhe në tani është ndarë. Po ashtu, unë presë që ju, veteranë të ushtrisin të arë të Kosovës, të mbështetni luftën kundër korupcionit, që shkaktarja me madhe e emigrimit të rime dhe pengesa me madhe për të armën e Kosovës. Unë pres nga ju që të përfshirëni në ndërtimin e Kosovës moderne. Ne do të vivojmë gjithë veteranët të ushtrisin të arë të Kosovës, familjet të dëshmorëve, martirëve të luftës, një veçantë që integrojmë ata në sektorin e ndërmarësis duke ju japur kredit cila do të subvencionohen nga shtetin vetë mënyrën që të hapi perspektiv për ta dhe në punësim të fëmive të tyre. Të gjithë ne bashkëpëtëtarët bani supe e barën e rëm të amanetit të bashkëpëtëtarëve që kanë rëm në fushë në ti alpërnish, cilët kanë ndërruat për një Kosovë lirë, pavarër, por edhe të zhvilluat. Prandaj, ju pëtoj që të gjithëve, bashkërishë,
të bashkohemi në luftën kundër korrupsionit për ta ndërtuar të armën e Kosovës. Bashk, luftuam për të zbiruar Kosovën nga pushtusi dhe bashk duhet për të zbiruar edhe Kosovën nga korrupsionit. Edhe kur nisëm luftën kundër pushtusit, patëm shumë të tillë cilët ishin skeptik, pesimist apo cinik, por ne ja kemi dalë të fitonim lirinë. Të gjithë e dim se kjo luftë është gjithashtu e vështirë, do të ketë shumë pengesa, por ne do t'ja dalim. Ne do të fitojmë, do të fitojmë për të ndërtuar të armën e Kosovës, për ju, për fëmijët tanë, për shtetin tonë të shenjtë Republikën e Kosovës. Ju bëjë thirrje gjithë veteranëve të ushtrisë të Kosovës. Ti votoni shokët ju me ata që keni qenë në rrugë, me ata që keni qenë në malë, me ata që keni ndo ditët më të fshira, kështu që unë e sekretari i organizatës së Ram Tutës të kujtoj që votoni veteranët e ushtrisë të Kosovës. Është në momentin historik që veteranët e Kosovës kemi sa më shumë pjesëtarë të ushtrisë të Kosovës. Ti dërgojmë ti poftit që këtë ditë i ftoj, po dimëm paq, po ndrojmë dimëm paq, po ndrojmë për mirë në shtetit tonë. Bëjnë thire që ato me etika, si këtoj veteranëve, të vëtoj gjithë ata veteranë të ushtrisë të Kosovës, të vëtoj kolektor, të vëtoj komandantet tonë, të cëtë ditë të dalë dhe që duhet, po dimëm paq.